Si do të jetë moti ditën e sotme 20 shkur 2024, vranësira dhe kthjellime. Mbi vendin ton, moti do të jetë në ndikimin e kushteve dhe vranësirave të lehta në zonat veriore, ndërsa në zonat jugore dhe pjesërisht në qendër vranësirat do të jenë më të shpeshta. Parashikohet që gjatorve të pasdites, vranësirat gradualisht të shtrihen në të gjithë territorin shqiptar, ku më të theksuara do të jenë në ekstremin jugor dhe në disa zona në qendër, duke rezikuar momente me pika shiu. Edhe gjatë natës, moti mbetet me vranësira të shpeshta dhe reshje shiu dhe dobore në zonat verilindore dhe juglindore, por reshje do të jenë në sasi të pakta. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rritje në të dy vlerat ekstremale ditore, duke u luhatur nga 1 grad Celsius temperatura me ullët e shënuar në qytetin e Peshkopis deri 19 grad Celsius vlera me lartë për gjatë vijës bregdetare. Era do të fry mesatare për gjatë gjithë ditës, duke arritur në momentet veçanta shpejtësin mbi 30 km në orë nga drejtimi i verilindor, duke kryuar në brigje detare dalgëzimin 2 balë.